Që kjo dhe po thëmë që... Është njull fare. Unë nuk huajt me thëmë përgjigje. Unë do kisha qef dhe dëshirë të madhe që ti dhe Ardit ishi futë që nga filimi, se unë do kisha me këtë merën paktën. Se me vërte unë e kam marrëdhënie shumë mirë me ty. Po dhe do të kisha ngacmu, do të kisha hedhë fjalë. A din, për shembull, si shtot Buci që është demoralizu, unë i kam patë gjithë që janë demoralizu. Personalisht mua, nuk përveç pjesës jashtë dhe unë jam munduar ta ruaj, që mua mund të kem parë vetëm me sytë e kuq në fillime, s'm ka parë njerëj jo tu çajte jo kështu. Në çifesha, po vetëm kur vinin aty, a më kupton? Që shkoja në krevat ose kthehesha me një vend tjetër. Se unë për demoralizim këtu nuk e kam tregu të asë një nga këta që jam e demoralizume. Për shumë, Bucin e kam patë demoralizuar. Mua asë një banor këtu së më ka pa kur me kokë poshtë. Asë një. Sepse kam vendosë që unë tri këtu. Dhe mua asë një nuk do më shofi, ashtu si që shdun të më shofi. Mirë, pra, për ato e shepo vila, kjo është e mirë, kjo është e mirë që se shojmë banor që me të kapë në ato, abeden që jetë kanë zonë gjumë, ja e fletë, jes i fletë, se publiku e shë, edhe kur të bjenë, edhe kur të ngritës publiku të si, po flasë të pjesa e demoralizimit, dhe a që shumë për shumë si që janë demoralizu, ca unë kur se kam bërë. Mu vesh një motiv më ka donë që kur jom hi në shpe, për një me pa doshtë me qitë këtë bështë, asë një nuk ka posë publik ashtu që shëndim që ka posë në Shqipni, për shemët. Këtu krejtë banorë... Falë, gjithë, këtu gati një pjesë e ka një publik, sepse këtu ka karakteret ndryshme. Në Shqipëri nuk ka pas karakteret kështu. Asë një nuk u ka favorit kështu. Në Shqipëri nuk ka pas karakteret kështu. Në Shqipëri ka pas favorit. Shremën Shqipëja sot u konë, edhe u konë favorite e ditës të mërkurë. Nesër, e ka kopë në ashtë ajë që kemi menu që është majtë dëpti. Po, po, të prea jam duke sënë. Edhe kër e analizaj shumë që të sen, e di shumë që, edhe pse jemi një muje gjysë me vënesë, e dim që publiku nuk ka favorita më rena, kështu që mujna me dëmërtu. Ka dere dhe mua! Po që nuk ku mujton me thonë... Thank you. Mirja Bone, ka dere se kjo e kanë gjithë duone. Mirja Bone. Ka një aty ti më spetë cigare. Mirja Bone. Që dhe është nuk umujt me thonë, unë e para juve që, po, unë jëmë hi për shmime, unë jëmë hi për finale, pa ju kësirë se për një me u konë shpija lukë, edhe kini mujtë shumë letë me nësit prej shpijës. Ta është, nuk po duas me thonë që u konë dëpsi e juve, a forë të juve. Jo, atër, e para, mua, mu më jeni duke interesant të dy, mu më jeni duke interesant. Nuk e thash asë njënë, asë nuk thash dëpsi e juve, a forë të juve, asë dëpsi, a bërden nuk e thash asë njënë. Dhe unë me thëmë drejtën juve ju kam dashë në shpi. Juve. Kur më ka po pyjtja, në ndetë ose dhejtë, ku e shë e vetën? Me qëta njerës, nëse zvjena i kushiri, me qëta njerës, unë e shën vetën finale. Pas një problem. Se unë e dyot e pora, si do mos i ove në por, unë e ku më analizu, edhe ku ka posë debat. Kjo e ka vrejtë, ku ka posë debat, unë e ju më shku, nuk ju më kyqë, po ju më shku ju mullë që atë, edhe gjithë lingoj, edhe që me këshirë të ku ka kapacitetin njeri me shku. Se unë vynë me ditë, sa ka një rilinda, ku ka ka një rilinda ma shumë, të cila pjesë ka ma shumë ajë tjetëri, ku dhena ajë tjetëri ma shumë, ku tjetëri përja husë, ku tjetëri përja futë këtë. Po këpëtojnë? Po në tri jafë që ashtu ngova. Kër i kom analizu i stosene, edhe kur më ka po pyjtja, unë kom thonë, pa, asë një të lashe. Fitoren e cakton publikun, aty nuk e dion, a jem të dolë mirë, a jem të dolë kese. Po, bashkë të din. Jo, unë se ka mendu kur pjesën njërës. Po, aso nuk është e mendoj. Po, mendove pjesën njërës. E qitë e vetë vetën jashtë. Po. Po, mendove pjesën njërës. Jo, unë e thishtë e menoj se të më stërë të proj. Po, mbasë analizas, që ja kam bo banorve, unë e kumë thonë që me pak pun, shkoj, pas një të lashe. Tjetër është ta, ta është ta pëlqenë publiku, asë pëlqenë publiku, ata e fësimimin, asë ta e fësimimin, nuk e di, masna.